Ndej të gjithve pas disa problemeve që po hasin në PayPal për të regjistruar një llogari, sidomos nga Maqedonia. Atëherë unë do krijoj një llogari këtu, edhe mund ta merrni, domethënë, vetëm të kopjoni detajet, mund ta merrni personat domethënë që jetojnë në Maqedoni, mund ta marrin këtë llogari falas. Okej, okay, unë do munduam të krijoj një llogari prej fillimi në PayPal, edhe t'ju tregoj hap mas hapi, domethënë deri në kyçin në atë llogari. Spori shkruajmë në paypal.com. Klikojmë në sign up free për i gjithë ju tjerë, domethënë që dëshironi një llogari të re të regjistroni, atëherë mund të veproni si në vijë. Tani keni dy opsione: personal account dhe business account. Business account gjithmonë kjo charge apo përqindja që merret më tepër pak, por opsionet janë të shumta që ju mund të përdorni, sidomos nëse shet produkte ndryshme ti online. Kjo do të thonë ju mundson më tepër nëse e zgjidhni këtë business account. Përndryshe, do të thonë personal account i plotëson gjitha kërkesat të një personi, sidomos kur të punosh ti online me kompani ndryshme. Prandaj për këtë video do të zgjidhë vetëm personal account dhe klik në continue. Tani këtu zgjidhim shtetin, është shumë e rëndësishme, vetëm shkruani të para edhe shteti ju shfolet. Ju shfoqet. Tani për tani do të kërkoj për Maqedonia. A se sheni, do të thonë kjo është në listë. Shqeqova edhe Albania, prapo është në listë. Ndërsa shqeqova më të vërtetë për Kosovën, edhe për momentin nuk është në listë në PayPal. Po gjithmonë edhe ata që regjistrohen nga Kosova, ta zgjidhin shtetin Albania, edhe pastaj të shkruajnë detajet. Për shembull, për momentin do të zgjidh Albania. Edhe shkruani emrin, mbi emrin, emaili, passworda, e konfirmon pra passwordën edhe next. Shkoni tek foqja e dytë. Tani unë do të zgjidhi Maqedonia për shkak që problemet po kanë këtë rast. Edhe kjo page është një që do të thonë reload apo freskohet edhe shfoqet do të thonë shteti këtu. Këtë rast do të shkruaj vetëm një emër. Ju pastaj besoj që munden edhe me edituar, por kjo video është më shumë e shpjeguar se si bëhet. Shkojmë pra. Vetëm po e fos një emër, do të thonë koti i vërtetë, se askush nuk më ka pyetur, do të thonë se a mund të më krijosh një llogari me emrin tim apo diçka tjetër, kështu që vetëm koti po shkruaj. Edhe pastaj fusim email adresën, vetëm do shkruaj këtë email adresën këtu. Passwordën e kam shkruar në këtë mënyrë. Pra passwordën, tani gjitha kemi plotësu këtu, klikojmë në next. Security challenge, vetëm kliko këtë, I'm not a bot. Stay login for a fast checkout, I confirm. Tani do shkruar adresa në Maqedoni. Thëmë vërtetën, nuk kam dhe një adresë vetë, por vetëm do shkruj në gjuhën Shqipe, sepse s'merret vesh nga PayPal po ashtu, por nëse arrinit kyçin në këtë llogari, atëherë editone apo ndryshone gjithë adresën duke filluar dhe emrin mbi emrin, nëse mundin në rastësisht. Adresa po shkruaj si në këtë mënyrë, adresa 2, s'ka nevojë, kodi postal për shkruaj 10, 15, 15. Këtu nuk e kuptoj me të vërtetë këtë, sepse nuk e di gjuhën e tyne. Por të mënuam në Google Translator. Komuna, okej, komuna, vetëm po e fosë kështën këtë mënyrë, dhe date of birth, ditë lindja juaj, ta shkuaj 15, 2, 1982,
numri celular në realitet e shfoqë dhe me thonë me plus 39 dhe të shkuj këtë mënyrë një numër koti ose të shqoj mund të kërku, bëj kërkime dhe këto në këtë rast është pranu du me thonë numri edhe vetëm klikoj në agree and create account. Tani you are in what's next, send money, ok, show with PayPal. Këtu janë vetëm disa opcione që jep që të regon që ju mund të bëni. Ok, për momentin të pyjtë me thonë apë dëshiron të shtosh edhe kartelen. Në këtë rast du të shuj vetëm ju e shtoj me vundë me thonë këtë kartelen. Kartë numër e gjitha këtu i ka. Credit card number, expiry date, SEC. Okay, numri i kredit kortit ta zonë, skadimi i asoj kredit kortit, për shkakun nëse skadon në vitin 2022, ju e shkruani këtu, muajin edhe vitin, vetëm kaq, ju do ta, apo diçka tjetër, vetëm muaj vitin edhe në fund fare, CSC, Dhe është që card security code, card security code, apo kodin sigurimit kartelës që ju posedoni, edhe në fund fore link card, më nuk ma shfoqë ndo një opcion që dal nga kjo, dhe më ndonë të shkrujmë bropa, manage communication preference, try now, send money, get started, show with PayPal. Show with PayPal i bie që të blesh me PayPal për momentin, apo pay someone back or send money to friends, paguaj dikë apo dërgo paro tek një shok, manage communication, do të më duhen a këtë, edhe ja, pra për moment jam i kyqër, kështu e kia atë tabelen, apo menun, summary, activity, send payments, dërgo pagesë, wallet, offers, edhe ndihmë help. Po ashtu, account, security, payments and notification. Payments, e ishe qënë gjitha pagesat që ke morë, dhe më thonë, manage summary, është sigur dashboard, edhe haj, si që shreni dhe më unë edhe gjitha emrin besim, haj besim, let's get you set up to send, spend and more, link a card, në këtë mënyrë nëse klikoni këtu, mund të ashtoni një kartel drejt në këtë PayPal, konfirmohet përmes telefonisë celulore, nëse po është edhe kjo, mund ta konfirmoni llogarinë, edhe confirm your email, tani unë do ta konfirmoj emailin. Që ta kryej bilet paktën këtë proces, si duket do të thonë i ka vetëm 3 opsione për moment ta konfirmoni. Si duket për adresë nuk ka nevojë të konfirmoni, vetëm këtë, edhe nëse shtoni kartel, atëherë do ta konfirmoni poshtë kartelën. Okay, service të nash PayPal, confirm email, edhe vetëm do kopjoj këtë linkon, do më ndonë kësi mënyre, okay, passwordën, prap do ishte këtë passwordën, okay, confirm email, si që shini do më thonë, kartela është konfirmua, keep your account secure, please confirm your number, nëse mund të ndryshoni këtë numrin celular këtu, pra vetëm change edhe shtoni numrin celular tjuajnë edhe get a code që ta konfirmojë dhe mund logarinë. Si pot, opcioni me email është konfirmuar, opcioni me celular dhe mund do të konfirmuar për mes asoje, shumë e thjeshtë edhe nëse shtoni kartel do të konfirmuar, logaria pasit konfirmuar këtu trija, atëherë logaria është aktive 100% e mund të përdojnë për shqit blerje apo edhe për fitime tjera online. Kaq mendoj për këtë video, dhe isha t'ju spjegoj që mundeni vërtet t'i kryni këtu opcione në këtë mënyrën se që une veprova këtu në këtë video. Faleminderit.